Jemi në rubrikën në opinion të anit ndërruar shikues, brenda edicionit informativ, me mua në studio, sigur se anonsova dhe pak qasë më parë, është ish Ministri i Drejtësisë, juristi Ylli Manjani. Zotë Manjani, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, këtë si mirë se u gjeta. Do të flasim për një sër çështje është bash, por do ta nisim pak bisedën, vetëm dje është përruar busti i Pjetër Arbnorit, me krahas të kemi bërë dhe një status që ka tërhequr jo pak vëmendje, dua të citoj vetëm fillimin, çfarë busti e kanë shëmtuar figurën e Pjetër Arbnorit sa më ska. Më pas merë dhe nota tjera statusi. Në të vërtet, komenti parë apo pamja e parë që pati impakti që vla? Do t'ju kërkoj ndjes vetëm pak sekonda për të shprehur një solidaritet profesional para se t'i përgjigjem pyetjes tuaj me avokatin e Durrësit Ilia, i cili u dhunua barbarisht dje. Nëse është kjo ka ndodhur për shkak detyrës akoma më keq, vjen mirë që dhoma avokatis ka reaguar para pak çastësh. Dhe është një apel i fortë i shtetit, i asaj pjesë të mbetur të këtij shteti, se këtu shteti ka shkuar në drejtim të paditur qartësisht, po flasim me asaj pjesë të përgjegjshme të shtetit që ka ngel të marrë në mbrojtje çdo profesionist të drejtës. Çfarë do të keqet këtë bërë avokati, Ilia, nuk është kurse si fajtor për asgjë. Ai është një profesionist, si gjithë profesionistët e tjerë, kryen detyrën në shërbim të klientëve të radhës. Kjo është detyra e një avokati dhe kërkon dhe duhet mbrojtur ligjërisht fort dhe shtetërisht ashtu siç mbrohet çdo gjykatës dhe çdo prokuror. Kështu që unë jam solidar me avokatin e dhunuar, pas me të voglin diskutim, ashtu si që si pjesë e dhomës kombëtare të avokatisë, pa dyshim që jemi mbështes deklaratën e kësaj dhome dhe meriton dhe vëmendje mediatike kjo çështje. Që ju falenderoj për këtë hapësirë të shkurtër, duke kërkuar edhe një ndjesë dhe hidhe më njëherë të përgjigje pyetjes tuaj. Ajo që unë perceptova nga media, nga televizori, nga mediat, ajo ishte një shëmtirë, më thonë drejtën. Nuk është asnjë, nuk jam artist, nuk jam skulptor, por nuk është nevojshme ti jesh artist apo skulptor për të kuptuar që një produkt i tillë nuk mund të vendoset në një institucion shtetëror, në një institucion kombëtar, siç është parlamenti. Kemi parë në parlamentet e botës që vendosen statuja përmendore të burrave të shtetit, dhe të gjitha ngjajnë me burrin e shtetit apo ngjajnë me personazhin, kurse ajo nuk ngjan, ajo është një çfarë them, realisht kanë shëmtuar figurën dhe imazhin e Pjetër Arbnorit, i cili ishte një njeri, mendoj unë i madh, një njeri me shumë vlera në politikë, një njeri që nuk meriton të ndronë të jetë, dhe po doni jo të i krahasoj me këto që janë sot në lojë, janë faqja zezë, janë shumë vite dritë largë figurës dhe imazhit dhe sjelljes publike dhe politike të Pjetër Arbnorit. Kështu që ai bust është një shëmtir. Dhe është në vazhden e, është një ta gjë që kanë bërë dhe me bustin e fanolit pak metra më tutje, ja kanë bërë si bodybuilding, fanolit nuk njifet për muskuj, njifet për mënd, njifet si prift, si bushteti, si buri urt, si buri mënshur. Dhe në kjo është një linë në cilën vetëm Edi Rama mund t'i bëj këto loj shpikesh për të degeneruar dhe gjitha figurat historike dhe politike dhe publike të vëndi. Se për qa bon nuk e di, po kjo është e vërtetë. Gjithsesi, një komend dhe doja edhe për pjesën e atmosferës më tepër politike gjatë përurimit busti ditën e djeshme, pam zonjën e pallit që ndron të krejtë vetme, pam një fjalim nga ana e zotit Mustafaj si një ndër miqtë më të mirë të Pjetër Arbnorit, pas zotin Berisha, e shumë komentuar është edhe kafeja e zotit Mustafaj me zotin Basha, atmosfera politike më tepër tek e cila duhet të përqendrohem. Mendoj që fjala e besnik Mustafajit nuk kishte asnjë pikë depresie që i binte në tokë, qëndrojnë të gjitha. Besnik Mustafaj është një burrë dhe politikan i mençur, mendoj unë, dhe ia vlen që Partia Demokratike ta dëgjojë sa më shumë, veçanërisht sugjerimet e tij për të vijuar ndërtimin e Partisë Demokratike ose riorganizimin e Partisë Demokratike, e cila është në fakt dumzum në shpresa e Shqipërisë në kushtet që jemi, së bashku me Lëvizjen Socialiste për Integrim, të dyja janë në të njëjtën pozicion. Pra, sugjerimi Besnik Mustafaj që opozita, Partia Demokratike që e bën Besniku, po unë po e bëj edhe për LSI-n, të njëjtën gjë,
të orientohen drejt terrenit për të kuptuar, për të lidhë sa më mirë strukturat e partisë dhe për të çuar mesazhin e shpresës, sepse nuk mund të izolohet politikbërja që më tepër në opozitë, në faqet e Facebookut apo qoftë në kutinë e televizorit. Dhe kjo është një gjë që ja vlen të stimulohet. Ashtu siç, personalisht, u gëzova shumë që pash Genc Rulin aty, gëzova shumë që pash Josefina Topallin aty. Përtej këtyre, po themi, hatërmbetjeve me të drejtë, do thosha, të ditës, përsëri është një, janë lajme, apo gjysëm lajme të mira, që duhet të çojnë në mënyrë të arsyshme, drejt riunifikimit, drejt bashkimit të gjithë, absolutisht gjithë faktorëve opozitarë në këtë vend. Dhe kjo është thirrja e duhur për lëvizjen e duhur politike. Ajo që i mungon sot skenës politike është bashkimi opozitar. Bashkimi opozitar një orë më parë me qëllim që të mbyllet këtë cicmici i ndyr, do thosha, i pazareve që bën Edi Rama me pushtetarucët e tij në parlament, me të mek për të ndarë element opozitës njëri nga tjetri, herë mushin vendin opinionit që i rregullon marrëdhëniet me LSI-n dhe ja futën PD-s. Pastaj LSI-si thonë që e kemi rregulluar me PD-n dhe po ja fusim ju. Kjo është një histori, është një lojë ndyrë, është një lojë poshtër, e cila mendoj unë përfundon një orë më parë në çastin që në Shqipëri shpallet alianca zyrtare, edhe jo vetëm siç e shpallet, por zyrtare formale e opozitës bashkuar, dhe kjo do ta mbyllë një herë mirë ciklin e përçarjes. Ligji për magjistratët, në fakt është e parashikuar edhe ditën e djeshme në Kuvend, në seancë për të kaluar, në votim duhen 84 vota, opozita braktis seancën për shkak se nuk ka një rivotim për ligjin për teatrin, janë shfaqur pak nëjësit, është dërguar një letër të krye parlamentari Ruçin, gjithsesi me këtë rast shtyhet ligji për magjistratët. Çfarë sjell shtyrja e këtij ligji apo mos bërja e 84 votave për këtë ligj dhe për reformën në drejtësi? Falenderoj shumë për këtë pyetje, sepse vërtet është diçka që i meriton një shpjegim dhe një sqarim të mirë, do thosha, për të kuptuar se ku jemi. Sipas njëherë duhet kuptojmë që Shqipëria është në kolaps institucional. Nuk ka asnjë vend antar të Këshillit të Evropës, asnjë vend antar të NATO-s, asnjë vend, nësa diu, në rruzullin toksor, që është shtet, që quhet shtet, diktatura apo demokraci qoftë, në kërënësi forma politike e organizimit, që të jetë pa gjykata si që është ka të ndisë Shqipëria. Shqipëria sot është pa gjykata. Pra në qëfëse dikush kërkon të kërkoj të drejten e ti, apo të saj, nuk ka ku të shkoj. Unë e kuptoj edhe shqetësimin që gjykatat, korupcionin, të thash e themet, apo vërtetat, apo të pavërtetat, që qarkullojnë dhe kanë qarkulluar gjithë të vite për gjykatën, janë aty, por nuk është zgjidhje të mbyllim gjykatat. Mbyllja gjykatave e kalon konceptin e diktaturës, është më shumë se sa diktaturë. Edhe Kim Jong-u ka gjykata. Mund mos pëlqejnë gjykatat e Kimit, po i ka. Shqipëria e Edi Ramës nuk i ka. Tani kjo është situatë më katastrofike se kjo, unë nuk di çfarë do të ndodhi një shteti në kushtet e antarësisë së përsërisë, jemi antarë e Këshillit të Evropës, jemi antarë e NATO-s. Nuk ka qëtë në aliancat më të fuqishme, duhet të hymë dhe në bëje, më të fuqishme të në rruzullë të janë. Dhe në këto kushte ne jemi pa gjykata, e përsëris, shtetë pa gjykata nuk ka. Dhe kjo është problemi që duhet zgjidhim. Nuk janë probleme që duhet zgjidhim tani sa student do fusi x deputet dhe sa y deputet, kjo është pazari që bëhet në koridoret e parlamentit me qira fjala, për ligjin e magistraturës. Të japim juve ca kuota, fusim edhe ne ca tonat dhe bëjmë ligjin e magistraturës. Kjo quhet korrupsion. Asgjë më shumë se kash, po politik bile fare. Dhe turpe faqja zezë të kenë ata deputet, ata posa qi, palaqo deputet, që i quajnë negociata politike këto, në koridoret e parlamentit, me kuota studentësh. Ja kjo është reforma ndrejtësie këtyre. Tani si unë spujo zë emra, se këta meritojnë të telendisën. Të telendisën, dhe kjo është vërteta. Tani, vim që të sqarojmë opinionin publik. A e sqaron, a e zgjidh këtë krizë, a e bën shtetin me gjykata, votimi i ligjit magistraturës? Jo, nuk e bën ligjin, nuk e bën shtetin me gjykata. Sepse ideja është që shkolla magistraturës funksionon mbi bazën e kërkesave që duhet bëj Këshilli i Lartë i Gjyqësorit dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Ata e dinë se sa nevoja ka sistemi. Mirë po, ky sistem nuk ekziston, as KLD, as KLG nuk funksionojnë. Tani këtë gjë ka marrë përsipër ta bëj partia shtet.
Dhe edhe kuota, që ti ndaj midis deputetësh, e përsëris të gjë. Këta e negociata që bënë, këta që i negociata këta. Ju hapin pësa kuota juve dhe hajnë hapin atë votat. Pisa. Dhe kjo është një gjë që nuk shkon, nuk e ndimon. E zëmë se nuk është, nuk ekziston korupcioni. U zgjidhë kjo ligjë. Ja u futin dhe ato student, që këto të bëhen gjykatës, duhen 3 vjetë. Pra 3 vjetë do rrim pa gjykatën e tani. Pra do të japet rruga e mërimeve nepotike. Jo, më jo, një minutë, më, kjo është pas 3 vjetëve. Unë po them sot që do ndodhe sot, më, sot e 3 vjetë. Vendi sot është pa gjykata. Dhe kjo është problemi që duhet zgjidhë. Në qofë se këta, maskarenjë, duhet jenë serios me shtetin e tyre, me shoqërinë, me shqiptarët, duhet bëjnë proces politik të mirëfillë të thonë po, gabuam, nuk e menduam mirë, që së është e vërtet në thonë drejtën, sepse unë vetë personalisht kam deklarata publike pa fund që kjo situatë do vinte kjo situatë, e kishin parashikuar, ja marë gjatë në shkollën e magistraturës, nuk dëgjonin atëherë, kishin vu dy veshve, ja ku e kanë situatën, po e lem të pjesë, e lem dhe pjesën personale, po analizojmë që a i duhet Shqipërisë, pra në qofë se këto vërtet duan që ta zgjidhin, duhet ndërtoj një proces politik, duhet kërkojnë ndjes një për këtë që kanë bërë, dhe duhet të shpallën me një platformë të qartë, shtetërore, çfarë do bëjmë të krijojmë gjykatat. Kjo është e vërteta, kjo është halli. Dhe jo të gënjejmë nëpër konferenca për shtyp apo nëpër raporte, bashkë me përfaqësues ndërkombëtar këtu, për faqen e zezë të tyre gjithashtu. Që gënjejnë sa kanë kokën. Pra, ju të rishni vëmëndin, në fakt, e përme statusëve të ua lidhur me BN, plas këtu. Po BN, gjithë tjera. Ju shqipin BN raport me Shqiprin. Po që është kjo, ma, po sigurisht, më sepse, si mund të ani, si mund të pranojmë ne, si mund të pranojmë, se kjo është e nuk ka logik, si mund të pranojmë ne këtë gjë, këtë standart jetese. Që një shtet e përsëris, antari Këshillit Evropës, antari NATO-s, tjetë pa gjykata. Dhe këtu të ashtë në shfaqet se tema kryesore e ditës ligji magistraturës. Kjo është shmangje vëmëndjes, ma. Kjo është posa që lëk. Tema numër një e shtetit shqiptarë sot është të kthej gjykatat njërë në vend, të fillojnë të funksionojnë. Po si mund të funksionojnë gjykatat? Ka një mija një mënyrë, por nuk pëthon këte adha. Askush nuk pëllën e këtë qështje. Gjithë pëthon atë votojmë këtë ligjën dhe u zhidhë problemi. Nuk zhidhët pra problemi. Është mashtrim. Është mashtrim i pastër publik. E bëhet buath e përsëris për të justifikuar një korrupsion të poshtër, të ndyrë me burimet njerëzore, me premtime që ju kanë bërë njerëzve për kundrejt pagesës që do hynë në të shkollë. Ja kjo është e vërteta. Dhe këtë e quajnë reformë ta. Me këtë allë, mëse kjo është dhe vendi i vogël, ne i marrim vesh gjitha. Dhe kjo është një gjë që nuk mund të pranohet, domethënë. Edhe njëherë përsëris, nëse këta sistemi politik në Shqipëri, ky kalburi që është, këto maskarenë që janë, në të, ku doni ju në çdo krah, se nuk kam ndonjë paragjykim në këtë pjesë. Por në radhë parë në qeveri, është qeveri moniste, për herë të parë, që nga koha e Enver Hoxhës kemi qeveri me një parti. Qofse vërtet duan të janë të përgjegjshëm dhe duan të ndërtojnë shtetin, do duhet kërkojnë ndjes për çka kanë bërë dhe të fillojnë të ulen në tryezë. Tryeza e dialogut politik është detyrë. Nuk ka më fola me Luan Ramën, apo fola me Monikën, apo fola me Lulin, apo fola me Edmond Spahën. Çan këto më? Ulesh në tryezë politike dialogu dhe kërkon zgjidhje. Aty dhe ju siguroj që zgjidhje ka sa dush. Tek LSI-ja dhe tek thirrjet e Taulan të Ballës, drejtuar LSI-s. E duke thënë që reformën e drejtësisë votuam bashkë, duhet bëni diçka edhe për ligjin. Po më ja shpjegoj unë këtë. Reforma e drejtësisë është votuar nga të gjitha partitë, pra ndryshimet kushtetuese me 140 vota. Pas këtyre 140 votëve u bë çdo gjë për të prish konsensusin politik dhe është prish konsensusi politik. LSI-ja është po aq përgjegjëse që pranoi të prishej konsensusi politik i post ndryshimeve kushtetuese. Sepse disa nga këto defekte që ne kemi sot janë për shkak të atyre ligjeve që u bën pa praninë e opozitës. Po. LSI-ja është përgjegjëse, pa diskutim, nuk diskutohet kjo pjesë. Edhe qendrimi zyrtar i LSI-së sot më kështu është. Ka kërkuar ndjesa të nevojshme për të bërë këtë gjë. Dhe LSI-ja nuk ka sot asnjë arsye. Po të shkoj edhe më tej në analizën time, që ti jetë pjesë të njëjtës farës që ka qenë para një viti apo para dy viteve. LSI-ja sot ka nevojë të pozicionohet qartë siç është pozicionuar zyrtarisht në opozitë të fortë me qeverinë aktuale. Pik. Në qoftë se qeveria aktuale ka nevojë për opozitën, duhet kërkoj proces dialogu politik, jo pazar kuotash shkollës magistraturës. Sepse kjo është poshtërsi. Është poshtërsi, e përsëris poshtërsi. Edhe më SMS që vinë nga ambasada, të ndyra në gjitha. Problemet duhen parë ashtu siç janë. Populli shqiptar, Shqipëria ka nevojë për drejtësi.
Nuk ka nevojë për, nuk luftoj dot, ku diun, korrupsionin dhe ai shkrij gjykatën. Po pse që ka edhe kjo është shturbi i madh kjo, ëh? Shifini me vëmendje se janë shumë njolla të cilët janë krijuar në sistem. Pra shkrim gjykatat dhe përdit përsërisim sondazhe që populli do policinë. Çfarë janë këta? Domthonë çdo diktator do ta kishte ëndër. Si është e mundur? Përfundoi ka gjyqin polici. Çfarë janë këta? Por më kuptoni, është një situatë alarmante, është ulëritse, nuk ka çfarë ndodhi më. Gjykata është e keqe, patjetër është e keqe, është e pabesueshme, gjithmonë këtë e kuptojmë, por ja ta mbyllin fare. Po këtë vendime si shihni, zoti Manjani, nga ana e KPK-s flas. Shohim për ditë shkarkime, nga 2 apo 3 shkarkime të gjyqtarëve apo prokurorëve. Unë kam thënë qëndrimin tim për vendimet e KPK-s. Janë e para njëri janë shumë të avashta. Dhe sigurisht nuk është faji i tyre, 100% që janë të avashta, është faji i mungesës burimeve njerëzore, diskutimi i bërë këtu dhe i ditur, një histori e ditur. Por 25 kandidat në 6 muaj, bie që po të shumëzoj pjesësit duhen 5 muaj dhe 20 vjetë mbaroj kjo punë. Bas kushtetutës duhet mbaroj për 5 vjetë. Procesi vetingut nuk ishte para parë që të blokohet drejtësia, ishte para parë që të ndimohet drejtësia. Dhe kjo është një gjë që nuk përshkon. Se treti, unë kam qenë dhe jam skeptik në besueshmëri në institucionit e vendimeve të vetingut, sepse janë me standarde dy fishe, pra për të njëjtën shkelje, dikush kalon vetingun, dikush jo. Që më letë kuptoj që këtu ka vendimarrje të nxitur politikisht. E dyta, analiza me ekskluzivitet i vetëm të çështjeve të pronësisë është e gabuar, është totalisht e gabuar, nuk mbështetet në logjikën e ligjit. Ligji ka 3 kritere, nuk ka 1. Pasuria është njëra nga 3 kriteret. Por, është më e ndershme t'i thush gjyqtarit që nuk më pëlqen vendimi që ka dhënë për filan çështje, se sa t'i thush që nuk justifikon pasurinë. Në Republikën e Shqipërisë, për shkak të nivelit lartë informalitetit, edhe në çastet që flasim, shifni shpërbohet me euro, apo jo, askush nuk është në gjendje të justifikoj pasurinë, askush, as i varfri, edhe një të varfër, ta marrish ta votosh, sot ta vetosh, ta fusish në këtë strukturë, nuk e kalon vetimin. Jo më një njerëz që kujton ka kryer funksion publik, pas ka marrë dhe nej bakshish, a kujtun dhe qka bërë, apo gjërat sa natyre, të cilat një mënyrë në i tjetër, të gjithë gjenë një alibi, dikujt i punën gruja, dikujt dhurata, dikujt borgje, dikujt kjo, pra të gjithë kanë alibi, nuk është kjo diskutimi. Vetingu nuk u bë për këtë, vetingu u bë për të zbulu gjëra që nuk i dinim. Vetingu u bë për të ndëshkuar ata gjyqtarë që sistemi normal që kishim nuk i ndëshkonte dot. Dhe nuk u bë për të thonë që ik tani këput se ty të kap kjo neni pasuris dhe për të njëtën pasuri, tjetëri shpëton. Unë i kam shkryur dhe. Besani Kasani, për shumë, nuk është e pasore e prokuroris. Është një prokurore korekte dhe nuk futet, nuk është shqyur kur, asë për korot, asë kjo trenova, gen trenova. Gjënë njërës korekte dhe profesionist, shumë të njërë më thanë vërdetën. Tani, kujtun se që ka ndohë me 20 milion këtu, 15 milion atje, gjëra sa natyre, janë transakcionet të cilat janë në përditësim, dhe kjo nuk mund të shkojnë. Mm-hmm. Dhe po të them që ata që ja kanë kalu vetimin, janë shumë më të pasur se sa këto që kanë... Po, Zaganjori dhe Gashi ishin sot, për shumë, të lakuar. Mi pra, unë po them, për këto që kanë ndohë dhe rimë sot, ata që ja kanë kalu vetimin, janë më të pasur se sa këto që se kanë kalu vetimin. Mm-hmm. Tani, që kriterit marime, si ta qujmë të? Sigurisht është e pabesueshme. Sigurisht që ka vend për spekulime politike, unë jam i bindur që spekulohet politikisht, jam i bindur që ka ndërhyrje politike, por nuk dua të spekuloj edhe publikisht, po them që minimalisht po komentoj sjelljen publike të deri sot me vetingun që për mua është e pabesueshme. Zotë Manjani, unë ju falenderoj shumë për çdo deklaratë tuaj të sinqert, mendimet të sinqerta që ndatë me mua në studio, sigurisht ju komentuat ato çka u pyeta, por edhe bluzja juaj është komentuar shumë sot për gjithë ata që po na ndjekin, janë kurioz, është një rastësi apo një përzgjedhje juaj? Një përzgjedhje. Se lidhet me emrin? Jo, më është diçka e modës që nuk po e them emrin e firmës, mos i bëjmë reklam. Faleminderit që ishit me mua. Shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak.